Përshëndetje të gjithëve, një tavë të thjeshtë me pulë dhe makarona do përgatisim ditën e sotme. Ka vetëm dy përbërës dhe ajo që bën diferencën janë vetëm erëzat. Pa unë burko filloj me njerë nga puna. Si e shikoni, këtu kam një pulë, gjithmonë pulës i pastrohet kjo pjesa fundore, edhe pjesa e këmbëve. Sigurisht që është larë, është kulluar më parë, dhe kemi gati. Shkëpusim dhe pjesën tjetër. Nuk do të ndajmë pjesë, por do t'i bëjmë vetëm një prerje vertikale në këtë mënyrë. E hapëm pulën, në këtë moment do fillojmë t'i shtojmë të gjitha erëzat. I shtojmë në fillim kripën, më pas i grim piper të zi, i kthejmë nga të dy anët, që erëzat të venë gjithandej. Këtu kam një limon, do marim lukurën e një limoni. E grim në rënden e kunglit, por nga ana më e imët. I e pshije lëkura e limonit, por edhe aromë të mirë. Shtojmë vaj ulliri. Dhe do fillojmë ta masazhojmë me duar. I bëjmë një masazh të lehtë. Në fund fare do t'a lyej me kos, është kosi ai që i jep atë ngjyrën e bukur pulës, por sigurisht që i jep edhe shije. Mirë është që kur kemi mish për të marinuar, ta përgatisim një natë para, ta lëmë gjatë gjithë natës në marinim dhe ditën tjetër ta pjekim. Nësot do t'a lëmë 5-6 orë dhe do i përgatis për drekë. E lëm të pushoj. Pasi ka pushuar për disa orë, i shtojmë vaj ulliri dhe vendosim në furrë e pjekim për 30 minuta në 200 gradë. Gjithmonë pjekja varet edhe nga furra juaj. Pasi pula është pjekur në këtë mënyrë duket perfekt, me yndyrën e pulës e vendosim në zjarr dhe të skuqim 500 gram nga këto makaronat elb. I vendosëm në yndyrën e pulës, sigurisht nëse do ketë shumë yndyrë, atër mund të largojmë një sasi të konsiderueshme yndyrën që është në tavë. E skuqim për 5 minuta sa makaronat të marrin ngjyrë. Vazhdojmë ta përsi. Reguloj me kryp, unë zakonisht një lukë çaj kryp përdor për 4 persona, por mund të bëni edhe një lukë gjele nëse jeni konsumator të krypës. I grim piper të zi, një mix erësash, dhe do të ambullojmë me një litër ujë. Si e shikoni, makaronat ka filluar të marrin ngjyrë. Kur marrin ngjyrë, marrin dhe tjetër shije në gatim. I shtuam një litër me ujë, vendosim pulën e pjekur sipër, që mos të rrezikojmë mos na digjet pula, atëherë do ta lagim nga ky lëngu i makaronave dhe më pas do ta pjekim për 20 deri në 30 minuta në 200 gradë. Kjo është gjendja e pulës me makarona. Si e shikoni, makaronat janë të shkrifta dhe pula është pjekur perfekt. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.